Unë besoj situata do të vazhdoj, derisa ndonjë prej palëve thënë kushtimit do të lodhet nga kjo situatë. Do duhet të kapërceshin disa dallime politike në mënyrë që të vazhdoj pastaj me testimin e asaj që thash edhe më herët. Pa fuqisë politike. Dështimi për herë të 5 do të jetë vetëm një prej shumë dështimeve të tilla për shkak të mungesës së vullnetit politik. Fatkeqësisht, seanca e sotme dëshmoi edhe një herë që partitë e sidomos Lëvizja Vendosje nuk e ka fare seriozisht çështjen e arritjes së një marrëveshje politike përkundër deklarimit publik tashmë të zotit Konjufca gjatë seancës paraprake, ku i njëjti kishte deklaruar që ka nevojë për një marrëveshje të tillë. Por nëse në anën tjetër shihen veprimet politike, unë besoj që nuk mund të presim marrëveshje politike në takim konsultativ të thirrur nga zoti Dehari, që është aty në pozitën e kryesuesit vetëm për shkak të mushës, jo që përfaqëson ndonjë autoritet vendimarrës brenda Lëvizjes Vendosje. E rrjedhimisht unë besoj që marrëveshjet politike për të kalim të ngërçit politik mund të arrijem vetëm kur këtu përfshihet lidershipi partijak. Lëvizja Vendosje është në një periudhë komode ku ndonse po kalon kohë, afatet si të tilla nuk rrjedhin, dhe të njëjtit nuk kanë nevojë të marrin asnjë përgjegjësi institucionale në kuptimin e zgjedhjes së qeverisë dhe të institucioneve tjera, me që rast unë besoj situata do të vazhdoj, derisa ndonjë prej palëve thënë kushtimit do të lodhet nga kjo situatë. Një situatë e tillë është problematike për shkak që partia në pushtet ose shumica parlamentare që ka dalë nga zgjedhjet e nënshkurtit nuk po arrin të mbledhë së paku 61 votat të nevojshme. Në këtë drejtim, siç e kemi thënë edhe sot, edhe në intervistat e kaluara, kuvendi nuk do duhet të bëj problem për një kandidaturë të tillë. Arsyet politike mund të jenë të sakta dhe objektive, por si Instituti i Kosovës për Drejtësi konsiderojmë që kuvendi do duhet me u konstituu sa më parë në mënyrë që me u çel rruga formimit të qeverisë. Në këtë drejtim do duhet të kapërceshin disa dallime politike në mënyrë që të vazhdoj pastaj me testimin e asaj që thash edhe më herët. Pa fuqisë politike në rast se shumica parlamentare nuk i ka votat.